pas një pushimi që kishim këtë djelë duke mos luajtur për shkak se struga ishte në kompeticionet europiane, e presim shumë mirë këtë lojë dhe shkojmë patjetër për 3 pikët, që dihet që është qëllimi im kryesor. Mendon që Shkëndija përfitoi nga ky fakt që pauzoi të djelen dhe fitoi më shumë kohë për të përgatitur, përballë një tik veshi që realisht ka nisur mirë me dy fitore? Ka nisur mirë, por pavarësisht sa mirë ka nisur, ne dihet për çfarë rezultati shkojmë. Zbesoj se ka përfituar shumë, se duke ditur që edhe vishim pas një fitore ishim me moral të lartë, por përsëri morali vazhdon dhe do shkojmë fush veç për 3 pikët. Mendon që Shkëndija me atë fitore përballë Voskës tregoi qartë që në çdo fush, qoftë në vend apo jashtë, nuk do të ketë atë kompleksin e mysafirit dhe objektivi mbetet vetëm fitore? Normalisht që po, Shkëndija në çdo lojë shkon veç për 3 pikët, duke ditë nuk ka rëndësi ku lun, në shtëpi apo jashtë, Shkëndija shkon për 3 pikët e për të ecur drejt titullit kampion.